Pas publikimit të disa rasteve të dhunës u shtruar në kopshte e qerdhe private, jo vetëm në kryeqytet, është ngritur një task force institucionale për verifikimin në teren të këtyre subjekteve. Ministria e Arsimit, Policia e Shtetit dhe ajo bashkjake, si dhe inspektoriatet do të bashkpunojnë duke u përqendruar fillimisht në shërbimet parashkollore për fëmijë. Rasti më i fundit i dhunës ndaj një fëmije 3 vjeç ndodhi në fillim të këtij muaji në kopshtin privat Stinët në kryeqytet. Ministria e Arsimit ka bërë të ditur se ai nuk kishte licencë, duke urdhëruar mbylljen e tij.